Në vigjilje të Krishtlindjes, Bashkia e Tiranës organizoi një koncert festiv në sheshin Nën Tereza. Kryetari i bashkisë Erjon Veliaj në fjalën e tij përshëndetëse uroi besimtarët me rastin e Krishtlindjes, ndërsa apeloi që solidariteti i treguar në këtë periudhë festash të shtrihet përgjatë gjithë vitit 2017. Siç keni pasur një dhjetor fantastik solidariteti, të kemi gjithë vitin 2017 një vit pune, jo rafesh, pune, dashurie dhe solidariteti për njëri tjetrin. Në skenë ngjiten artistë të njohur si Kastrio Tusha, Mariana Leka, Armando Klojgeri, formacioni Fatos Qerimaj, banda e Tiranës, por edhe kori i fëmijëve apo orkestra dhe kori i liceut artistik. Ata sollën disa nga perlat e muzikës festive botërore si New York, New York, You Know I'm No Good, por edhe këngët shqiptare si Muj e Bukur Amore, apo Kur më vjen buri nga stani. Tirana në prag të festave të fundvitit zbukurohet nga 520.000 drita.